do marr pjesë dhe unë të maratona, merr pjesë edhe ti. Domethënë, kështu që atëre, që të mos u mbasin kohën, e merremi me vrap të gjithë. Unë i kam vënë një titull të marrë, të marrin rrugët e Tiranës, ka një 6 rrët atje brenda, 3 forta e 6 buta, sepse në datë 20 tetor do të jetë edicioni i 8 i maratonës Tiranës. Fakt është i 9-ti, por bashkia e numëron që kur erdhi kjo administratën pushtet edhe ndërkohë ka haruar numëroi një më të hershëm, që e bëjnë 9 total faktikisht janë bërë gjithsej në Tiranë, po s'ka rëndësi ky detaj. Çfarë ndryshon këtë vit Aulan Stërmasi që për herë të parë Federata Shqiptare e Atletikës implikohet në maratonën e Tiranës? Fakt duhet ka qenë Federata e Tiranës ka qenë pjesë, por jo 100% pjesën teknike. Është pjesa më e rëndësishme fakt për njerëzit që Federata jep të pistoletën edhe kishte 2-3 arbitra, mos na tregose më se merre Federata në të kaluarën. Nuk është vetëm kështu, gjithsesi. Është shumë e rëndësishme që nga ana komerciale ka qenë gjithmonë shumë mirë. Ana teknike është shumë e rëndësishme për gjithë njerëzit që propojnë. Që do thotë, itinerari mirë, të kenë rrugë drejta, ti jepet sa më shumë facilitet sportistëve të vrapojnë, ujt kanë në gjithë pozicionin, gjithë kohën, duhet pa tjetër në ca zona, për shumë tualete që kemi pas probleme që janë sistemuar dhe këtë radhë. Duhet prezencë sa më shumë njerëzve, sepse kjo është fest, nuk është vetëm vrapim. Duhet fest në gjithë zonat e Tiranës, qofte pjesa e liçenit, qofte pjesa fundi bulevardit të ri. Pra, në një formë, jemi mënuar që të bashkangjisim pjesën komerciale me pjesën teknike. Kemi pas 2-3 probleme të vogla se gjithmonë kur bëhet një maraton, tjerë pas herë gjen ca defekte të vogla dhe sigurisht që këtë radhë besoj se do jemi shumë gati. Kemi diskutuar me gjithë ato që do marrin kohën për pjesat që i quhen si gropa të zeza, në formë që gabimisht vrapues mos kenë rrugë të shkurtra, po të jetë ashtu siç duhet. Aty ku do kemi pjesë janë sik kështu më hot point, do ketë gjyqtar, i cili do monitorojnë garën dhe s'do kemi njerëz që i bien shkurt garës. Do të thonë, nga niveli teknik, besoj se do kemi garë shumë të mirë, do kemi garë që rezultati do të jetë vërtet real, dhe çdo njeri do i gëzohet aty rezultati që do marrë. Vitin e kaluar ka pasur një problem me flamurin e Kosovës tek renditja finale e vrapuesve, atyre që e mbaronin garën, që njihen me emrin anglisht finishers, mbarues, nuk dilte flamuri i Kosovës. Gjëja e parë që kemi bërë, që ishte një skandal për mendimin tim. Gjëja e parë që kemi bërë, kur kam kontaktuar kompaninë e cila është që do merret me matjet, dy kërkesa kam pas. Kërkesa parë ka qenë nëse do kemi dhe është bërë test me kompaninë dhe doli direkte. Pra, në gjithë rastet do të jetë flamuri i Kosovës, do kemi kështu probleme. Ishte problem që s'duhet ndodhte, po ndodhi, kështu që do të në Shqipëri më tepër, që është. Nuk besoj se do ndodhë në asnjë vend, por gjithsesi na ndodhi ne, kështu që kjo e para kaloi. Pyetje shumë e shpejt. Shohim pak, kemi itinerarin, ma jepni pak itinerarin, ju lutem regjia. A është itinerari i njëjtë ai me vitin e kaluar? Shohim pak, ky është atëre itinerari i nderuar teleshikues është ky, për ata që do të marrin pjesë, shkohet deri te bulevardi Zokupar, por nuk shkohet deri në fund. Kalohet pastaj tek rruga e Durrësit, rruga e Kavajës, në jo, më fal, rruga e Durrësit, Myslim Shyri dhe e Kavajës dhe Myslim Shyri. Po, pastaj rreth e përqarkë liçenit dhe vihet kthehet tek kjo është një nga ato pikat që tha juve Taulant që është problem për matjen e kohës, që është aty tek para pallatit të Kongresit. Para pallatit të Kongresit apo mbas pallatit të Kongresit? Kam përshtypjen është tek kryeministria. Te, do më thëmë, para pallatit kongresit, drejt e kryeministria, pra aty kemi pas një rasje nodi, por në fakt, e shiftem, ne jemi Shqipëria dhe jemi Tiranë, qyteti është i vogël, në fakt. Kam një pyetje, po pra, exakt. Dalin te maratona. Dalin te maratona. Se dy gjiro, jo një. Exakt, pra ne pam nga jo, mjafton regjia me itinerarin. Kemi diskutim me kryetarin e bashkisë, që do të arishofim vitin tjetër, nuk dalin do të me i propozim, sepse du të bëjmë disa plane, po them kush është mundësia, mund përfshim edhe pjesë të Unazës të re, po këto ka lidhje jo vetëm me dëshirën tonë, por ka lidhje edhe me përfitimin e Unazës, pra të them jo të bllokojmë vetëm gjithë Unazën, po her pas here, çdo qytet që bën një aktivitet kaq të madh, që nuk është vetëm sportiv më, por është dhe kulturor dhe turistik, duhet t'rregoj pikat më të rëndësishme qytetit, pra ty më dhe një pjesë në Unazë dalin dhe të kapin ca territore që deri dje për shkakun kanë qenë tabu për gjithë ne që kemi jetuar në Tiranë, pra zona që janë periferike, po them, në kraun që shkon për nga vërrezat e, po them, në Vardbamit ose në ca zona tjera, që mund të kalojmë atje,
dhe do bëjë Tiranë mi 42. Do të ishte shumë vështirë për qytetin, por 42 mi lap do të ishte perfekt. Eduard Dalla, ti je një nga ata, po e them për anekdot për teleshikuesit, po kush vrapon me ty e ditë, je nga ata që kur motivoje dikë, një vajzë për të bërë maratonën për herë të parë, kur maratona e Tiranës u bë e plot, sepse maratona e Tiranës vërtet është në edicion e 8, po ka filluar si gjysmë maraton, për shumë vite ka qenë gjysmë maraton, dhe vetëm 2 vjet duket ka tavlan. Ky është viti 3. Ky është viti 3. Pra vitin e parë, përpara 2 vjetësh, ti vrapoje mbrapsht duke motivuar një vrapues të themër, e cila doli e treta. Pra do më thënë, ti me maratonën je, dhe përveç kësaj, ti je nga ata që bëjnë Ironman, po do të sqaroj pak më vonë kur flasim për trelonit që farë Ironmani. Mendon se Tirana mund të bëj maraton, sepse për këdo që bën vrap, të bëj dy herë të njëjtin itinerar, është shtë lodhshme. Unë mendoj se psikologjikisht e lodhshme. Jo, mendoj se mund bëhet dhe me dy herë, nuk është psikologjikisht është e lodhshme, megjithatë ka raste dhe ka shembuj në botë që bëhet dhe me dy cirkuite dhe me tre cirkuite. Unë mund të t'jap një shembull Ironmani, pra i kish ka katër cirkuite të vrapit, të cilën bëjnë të mundur kalimin në distancën 42.2. Kështu që nga kjo pikpamje mund të realizohet. Po aty niveli i shëndërisë arrin nivele të tjera. Ajo mund të realizohet dhe me dy, do me thënë, ajo që është e rëndësishme është distanca në vetë vete, dhe unë mendoj që edhe në Shqipëri si tush jam pjek kushtet për të, normalisht për të bërë full maratonën. Do me thënë, sa mbarues kishte vitin e kaluar, ose dy vite, kam pasur shumë pak. Mbarues maratonës plot. Pavarësisht kësaj, do me thënë, kjo është një nismë, gjithmonë këshu janë dhe, do me thënë, këshu ka njësut dhe maratona tjera, po të i kalojmë historikut. Ajo që është shumë e rëndësishme është që do ketë një nismë, do ketë një fillim, dhe pastaj kjo vjen me kohën zhvillimi, me i fjalë dhe pjesëmarrja rritet me kohën, rritet me influencat e ndryshme, me i fjalë që mundet që ndikimin që bëjmë, ja dhe